Shumë shanse për të promovuar këngën e saj. Do të vijë zona e zotëri për ju, për ne, për të gjitha. Sabri e Hoti. Hajde Sabri. Sabri, sonte po promovojmë këngën tënde. Po dua të di, këndon moti? Ma e më afër? Kam kënduar përpara, por pushove pak ta jetës, kam pauzuar. Ke pauzuar pak. Tash po këndon prapë? Nga maji kam filluar me këngën e parë dëshmorëve të Anadrenis. Me majin e luleve fillove me këndu prapë. Po, edhe prapë ju kam kthy skenës. Shumë bukur. Sonte çka po promovojmë? Sonte kam përgatitur për tre mërgimtarët. Para 10 vite që dolën grybet në situatën e vështirë dhe këtu shpall pavarësia, ata ishin në mërgim. Dolën në mërgim. Hajde t'ja themi më mirë me këngë. Sabrie. Skena për ty Sabrie. Faleminderit. Na të bajnë duart.